Jeta e të rinjve sot vlen sa një video në TikTok. Pas aksidentit ku humbën jetën tre të rinj me 10 video të tjera që qollojnë në rrjetet sociale ku shpejtësia në timon konsiderohet adrenalin dhe aventur pa marrë parasysh pasojat. Flasim sot në esencë me ekspertin Arben Luzi, gazetaren Keti Banushi dhe influencerin Grines Fezollari. Shihemi në orën 19 në Report Televizion.